Në organin ku po intervenohet, prerja është vetëm disa centimetra e vogël. E gjithë shka po përcillet përmes monitorit dhe kamerave të cilat janë të vendosura në mushkëri. E gjithë kjo bëhet falë metodës videoskopike, inovacion kjo i kirurgu të rakal nga Spanja me famë botërore, Diego Gonzalo Rivas, i cili njëherë është edhe instrumentet medicinali ka konceptuar për këtë metodë mini invazive. Këtë shtune, pacientët të cilët u përzgjodhen ishin me fatë me shkëto intervenime në mushkri i bëri kjo kirurg duke undihmuar edhe nga kirurgët vendorë në QKUK. Dyor operacion me një prerje që thamë 2 cm është hek një lobë ose gjysme mushkrisë. Por më të përfunduar gjithçka, kirurgu spanjoll u tregoi familjarëve gjendjen e pacientës 32 vjeçare, ku i siguroi se ajo do të ketë shëndet të mirë. I think for her will be very good. E familjarët e saj thonë se ndjehen me fat me këtë ekip të mjekëve. Jena shumë të gëzuar që operacioni ka kaluar me sukses. Ndërkaq, edhe ata që po presin tifusin familjarët e tyre në sallë operacioni thonë se janë shumë e fat që ka një përbërje të tillë të stafit mjekësor. Është një ndër doktorët më të mirë se është e ka zbulu këtë farë lojnë e operacionit. E kirurgu spanjol ka fjalë të mira për kolegët në Kosovë, dirisa ka përkushtim për të ndihmuar shtetin 12 vjeqar, anëse pavarësin nuk ka një vend i ti. I'm very glad to come back here again. Unë jam i lumtur që jam këtu për herë të dytë të ndihmoj kolegët e mi nga Kosova. Jam shumë i entuziazmuar për gjithë këtë punë që po bëhet. Ndërkaq, kur mora vesh se përgatitjet janë bërë për të shtunën, unë nuk e pata problem të vi. Anëse këtë nuk e bën kushdo. As më tepër ditë vikendi, ku për shumë kënd llogariten sikur pushime. Të gëzuar me punën e mysafirit janë edhe kolegët e tij në Prishtinë që thanë se mësojnë shumë prej tij. Një prerje shumë të vogël, 2 deri në 3 cm, na arrim që të bëjmë po të njëjtin operacion, i cili bëhet me një prerje 15 deri në 18 cm. Përveç të shtunës, edhe të dielën do të kryen 3 deri në 4 operacione të tilla, duke i përfshirë edhe rastet me tumore në mushkëri.